parashimit ose kujdo tjetër. Se nuk është nësi veprim. Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini të dhanë gjellin analizë. Shkojna me vidën e radhës, kë bark madhe me birra shumë, sepse me dal një kandidat për deputet nga ona PDK-s, edhe me dal për çdo ditë të zotit kundër Albin Kurtit, kundër qeverisë dhe kundër 51% popullit, është çdo koment. Për çdo ditë lumë miq të dashur që ka me dal me shpif, me rrejt, me mashtrime. Jo po kjo, jo po kjo, jo po kjo. Tash pas ka dalë edhe me villat, se gjëja se villat kanë ndërtuar në kohën e Albin Kurtit. O ti zotri, nëse këto villa e ndërtu në kohën e Albin Kurtit, si ka mundësi që ki përzon krejt? Me çfarë preteksti? Po miq, shkojmë ta ndëgjojmë mas mirë ti, e të diskutojmë së bashku, e lutem. Ajo villë është ndërtu për një hedhë sy gjithë shqiptarëve të Kosovës. Wow. Për me servizu Kosovën. Këtu është e keqja. Sepse po dalin mediat ndërkombëtare po thonë që na jemi dhunus serbëve. Që të e pas ke problemin ti. Po pse s'keni minu më herët o i ndërum? O Barkagji, pse po del po gënjen këto la? Ti edhe për bon benzinit gënjeshe. Jo po daja, jo po jemja, jo po jatina, jo po daja, jo në kanë investu, jo në kanë një mu. E ty me dalë me të besu dikusha? Ty me të besu dikush që të ka më barku sa një lubënis që shtem fjallë popullore pe birrave e menzave? A zbe se më dosh me tartë turp për si të balet. Dosh me tartë turp çka e ka bon ti. Fort kësha pas shef për çka e ka bon këto shpifje, këto rana, këto manipulime. A mo kote keni bre? Kote keni bre? Se e dim kush jeni bre? E dim çfarë njerëz të prisht jeni bre? E dim çfarë njerëz të prisht? Ti vetën pe tregon, po na tregon neve se je i prisht. Je i prisht këtu, në zemër e gjithkun. Sepse me dal me shpif, ashtë kur këtë populli din çfarë viti jënë bo këto villa, kur jënë bo, po do të çmontojmë avon. More pijanicë. Se vetëm pe bira do ka bua e barka ashtu. E ti me dal e me gënjë me shpif? Jo. Shkojna me që? Çka e kënjim të dhununa? Po ja prishëm shpijat, po ja prishëm këto pa leje, pa gjona, cëllat shpija e villa. Pse e keni lanë me ndërtu? Pse se keni prish ju? Që ndërtu në kohën e Albinit, villat të cilat nuk kanë qenë kur banueshme, po janë ndërtu vetëm i prish sot, edhe mi o thonë popullit mira. Që një Beshiraj, Mitrovicën, edhe kush e më ne? Shpesh falë lopë, qërë. Kohën tonë është ndërtu e villë. Qërë. Kush jeti? Kohën tonë për i... Po kush jetë ti, o ignorant, që dele rren? Ti kush je o maskara? Ti kush je që dele shpif? I pin 2 bira del para televizionit? Ti kush je? Kush po shtynë, Allah? Për çka? Ti del para kamera, kërkush ta ndalë, por spjego realitet. Nëse ki me këndështu, këndështu me fakte. Nëse ki me akuzu me fakte. Po je me shpifje, je me shumë i pi 2 birra atje, e me dalë të me lam. Ku ki fabrikën vito, që dalë e sa mujë që lam. Ku a benzinaja, që dalë lam. E kam pa popullë kush je. E kam pa popullë sa vlen ti. Dësh me tartë turp.
Gjithë këtë trup, më falë. Trup pa lidhje, pa krye, pa nerë, pa respekt. Shkojnë amish? Sypë këtë popullet, ndërsa në anën tjetër, në heshtje, po legalizohen të gjithë serbët, po marrin edhe kriminalet që kanë dhënë motrat tona, që kanë vrarë nonat tona, që kanë vrarë. A që tash pas ka ronë me në ty që kriminal pas kanë vrarë, pas kanë prej, pas kanë grija? Ku je kondi që 20 vjetë? E ku kom për dëkëja? A i një shta që keni pru kufin në urtibrit? Ku e morë talët krokodilit ti? O buk pogace, me bira. Ku? Ka? Qysh? Tek? Po ne kom i këshilë për ty. Ha ma pak, pe bira ma pak, në ashtat trunit këthjelët pak. Se për ndryshe, je bo një njeri ma ju rryrë në Kosovë. Për besë. Unë e sen s'kom kundër teje, mos e bo zotë se asë nuk njoft, asë du me t'njoft, absolut. A mu je bo një njeri ma ju rryrë në Kosovë, me shpifje. Është turpi i botës, dëshmetar turp. Me dalë për zotë ditë me gëny. Shkojnë amish? 1.500 po gjenocidin që është bon në Kosovë, po vinë ata genocidialet, po marrën dokumentet. Qa keni bu ju për genocid? 20 vjetë? Qa keni bu? Me këta merë ty, o buk pogace, me birat pejas. Me këta merë ty. Qka keni bu që 20 vjetë ju? Sa këtë akuza i keni? Sa këtë akuza i keni mledhë që i kanë bu shjet krime? Apo se u kanë një fare heq, sepse keni bu bizniset me ta. Keni bashkëpunu me ta. Për këtë arsye dhe keni lonë kufi në urtibrit. As 5 pare si lonë. Plus, thojqe që këta në ka dhonë Rankovici. është pjesë do me dhonë që në ka folë Rankovici. Apo? Ku nuk e njef historinë, më zdil me lamat të, sepse në s'ka hije. Je bo, edhe erë po thëmë, je bo njeri ma ju rryrë në Kosovë. Që kur po të qëtë dikush tuk po i vjen. Tu i njës për me e tjerve, për besë. A më sot dash ti në televizion, gjithmonë mrapa apki. Ti edhe çdo kush tjetër që lamot pa lidhje, edhe rran, e shpif, edhe dizeformon. Shkojnë e meqë. Mendat Kosovës, po marrin pension të Kosovës, po marrin shtesa për fëmijët Kosovës. Krejt këtu, ky plan Cybrëllëviqit është të realizu Albin Miloševiqi. Se vitë Po nëse ky është Albin Miloševiqi, ti çka je? Ti çka je o gjak i prisht? Kur kryeministit tonë i thuaj Albin Miloševiqi. Mus ma zangoja me thonë ty diçka tjetër. Nuk hinë thes me ty. O njeri pa cip. O njeri poshtër. O njeri idiot. A ki familje ti bre? A ka kush që të mësën familje tonë bre me thonë qaj e ka bon? O kategorish lë. Ku e merë guzimin me thonë të kryeministit sërbë, si Miloševiqi? A, demokracinë e nonës kështë e qiti. Pa s'mush me najti pa ta, e di, ta besaj. Jeni mësu jo. Pa ja që kjo javë ka këput krejt, tak, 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 tak. Kjo po të pengon ty. Ta besaj.
Ngo ignorant, kush e kalon Mitrovicën mrapa. Ngo o pianic. O buke frime me birrat pes. Ngo. Kosovës ja kanë bashkangjitur Leposavicin edhe Lëshakun në pjesën Atë njerë? Do të ata kufi. Ajo pjesë është dhuruar nga antishqiptari famkeqi Aleksandar Rankoviçi. Dhe sot, kur ndalin dhe vlasin disa që janë në ide të Çka ki me thonë tashti o psikopat? Ha? Unë s'kam kur gjë me ty. Vetëm me analizën tonë. Me shpifjet, me rrana tua, sa tonë orë vëqë analizë nuk është. Çka do me thonë tash, o njeri smut, o kategori zhlë, o dros qenefe. Çka do me thonë tash? Kush e kalon Mitrovicën, kush e kalon Kosovën mrapa? Pse dele shpif, kur ti e di shumë mirë që arkivat janë. Ne e dim shumë mirë kush ka punu, kush ka punu mirë, kush ka punu keq. Ti po mendon që deli mashtron popullin? Jo. Shumë teorike nuk i. As ti e as një. As një rëndë si kur ti e dallavergji e mashtru si kur ti. Për pare. Nuk i lo me mashtru. Boll keni mashtru, boll keni vjedh. Boll ja keni pi gjaku Kosovës. Kjo pun ka marrë fun. Si kur deka që merë fun, qashtu ka marrë fun. Qashtu keni marrë fun edhe ju. Këtë aspekt si do mos ti. Se ti jeni njeri, ti ko keni njeri, që po vetëm për me ardhë kuvendin e Kosovës, ti kretë për ishit që. Pe të regon vetë. Shkujna mish? Rankoviçit, ato i të papranushme. Por me gjitha, ndarja e qytetit e Mitrovicës sot është një realitet i lidhur. Nuk e lejojmë këtë gjë. Go babën. Mund keni garancion që dejmë pikën e fundit të djersës e të shokut, nuk e lejoj këtë gjë. E ti pianis e kategori zhlë, me dalë mi thonë ti Albin Serbia, ti ojtë softin, ti me dalë mi thonë tina, gjithë ditën del e hanë, e gjithë natën del për raki, mi thonë ti Albin Serbia, hajde shtet, hajde, policia, ka faj, e s'ka faj që demokraci, edhe ne jem që shtot kër e kem demokraci e shfridzojmë. Jo ne, po ju. Duesh me tarë tërp, o gjak prisht, me të vërtet, që te gishtin këtu, më shoj kokës pak që e ka bën. Duesh me tarë tërp mas pari prej teje, si person, familjes tonë e tjerve. Është marrja Zotit që i ka pun ti. Edhe njerë po thëmë, unë s'kom kur gjë kundra teje. Unë kom vetëm kundër rranave tua, kundër mashtrimit ton, kundër idiotizmit ton, që shpif e rran pa fakte. Nuk e di, veç fort kësha pasë me ditë pëse. Por që më vo deputet me hinë parlament top e di, po valë më s'ka një sen tjetër. Valë më s'pët pengon kjo. Po me gjithat, është problemi jo të jo jemi. Miq, kjo është e vitje për sot, Zoti rujt, mire po shumë vitë radhës.